gjetën sot të gjithë trupat e pajet, ai 39-vjeçare Salma Razi dhe djalit e saj vetëm 3 vjeç, duke e quar kështu numrin e viktimave gjithsej në 4. Në këtë mënyrë mbyllen edhe kërkimet e polumbarëve në lumin Buna që zgjatën 3 ditë. Çdo shpresë, sado e vogël që Alma Arazi dhe djali i saj vetëm 3 vjeç mund të ishin gjallë, u shua këtë të martë kur polumbarët e Reneas gjetën trupat e tyre të pajet në ujrat e lumit Buna. Me gjetjen e trupave shkon në 4 numri i viktimave në këtë tragjedi, çka përmbyll kështu edhe operacionin e policisë në lumin Buna. Fillimisht mëngjesin e kësaj të martë, nga ujrat e lumit u nxor trupi i pajet i djalit vetëm 3 vjeç, ndërsa vetëm disa orë më pas u gjet nëna e tij Alma Arazi. Ishte pikërisht kjo e fundit që dyshohet se çoi drejt vetmbytjes 3 fëmijët e saj të mitur. Veprim ky që sipas grupit hetimor në policinë e Shkodrës, ka ardhur si pasojë rëndësisë psikologjike për shkak të tradhtisë bashkëshortore. Mbi këto dyshime në pranga është vënë Erdkys Arazi, bashkëshorti 39-vjeçares, ka qenë veti arrestuari që kallëzoi në polici më 3 maj se një ditë më parë ishin larguar nga banesa bashkëshorti e tij, Alma Arazi dhe 3 fëmijët e tyre të mitur, përkatësisht 9, 8 dhe 3 vjeç. Menjëherë më pas, është ngritur një grup i posaçëm hetimor për të hetuar shkaqet e largimit nga banesa. Ishte një peshkatar i zonës që gjeti në ujrat e lumit Buna trupin e vajzës së madhe 9-vjeçare më 4 maj, ndërsa 2 ditë më vonë, polumbarët e Reneas nxorën nga uji trupin e motrës së saj 8-vjeçare. Në formë omazhesh për dy bashkëmoshatarët e tyre, nxënës të shkollës 9-vjeçare Ndre Mjeta në Shkodër vendosën lule në klasat ku ato studionin.